me Recepin nga Patishkareka, klubi Pesa, jemi. Urhoni me Mamutin. Fezullahu me Sametin nga Cvetova. Kjo është kombinimi i kategorive dia. Ta kalojmë këtë ditë këndshme në Lubotën, në burimin e sportit. Ja pra, vitin e ardhshëm, kryetari komunës jep fjalën se do ta bën edhe një turnir vitin e ardhshëm në këtë fshat. Dinën e fëmijës, kemi 6 basha të cilën do të shohim me kënaqësi Samir Ibrahimin dhe Recep Ajdarin. Referës Mohamed Gjoni i klubit Besa Saraj. Unës Sefullahu dhe Sameti nga Cvetova, sodi është ki Lubetenit. Ka të regu e sukses. Edhe Orani dhe Jetmir. Bear Mamuti. Hajde, hajde! Televanit e koj se borat vo kombinacija bash i ftora raka tjese tri grupi Samet od Cvetovo i Uves Sefullahu od Nerezi Skopsko. Sudija je Abdullah Pelivanot od Cvetovo. Druga grupa Recep Ajdari od Patiška Reka i Samir Ibrahimi od Kičevo. Sudija je Mohamed Gjoni, bivši od Pelivan od klubu od Besa. Treta grupa, Oran i Bear Mamuti od Besa Saraj. Im posakuvame sreća, zdravlje i život na site sportisti i simpatizori. Spektator, është me tradit Pelivanash.